Arambiamri Berishaj, Vanessa Kolaj. Ariane Gjokaj. Unë jam Angren Gojtaj. Albert Devukaj. Elena Nicaj. Bibi Belisa. Nina Belisa. Emnin e kom Martin e Femnin Ivezaj. Edon Kalaj. Teodor Stanej e la Teodor. Andreja Ivezaj. Alban Camaj. Ajan Prenkoçaj. Nëna Samaj. Nikolasi Prenkoçaj. Tadeja Imçaj. Rina Dadvukaj. Fluturon se ka qif. Se fluturon se ka qif. Se ka krat. E ka krat. Nuk din me jes ve spurtulon. Përse me marë me hangër kryma. Se i ka krat. Përse i ka krat. Se i ka krat. Përse është cilnje. Për me hipen lota. Përse i ka kra. Ka kra. I ka krat. Polici i në lënd kur vozit shpejt e kur nuk e lidh rrypin. E qënë kur vozit shpejt atër. Polici e qënë në lënd. Polici është që i ndalojnë hajdutet dhe i në lënë ata që vëzisin shpejt. Si Jesuni e Luk, tata. Policia. Për me stopua. Policia për me zon njerësit. Policis që stopon. Për mos me vëzit shpejt. A e si ka vjotësat. Sta pirat edhe me shkoha. Njeri. Arri polis. Loja tren. Shpi lutkash. Mu pëshe. Loja ime preferuar është të loj me arm. Puska. Me ludra. Pesezë. Orën. Kopshti. Futbol. Ata si e la doktori lopt. Lutra. Polici. Me ushtore. Më tatëm me zonjë atje. Kam shref nështë. Në makinë. Futbol. Fëgjëzuar. Në malë ujku. Në malë jetojnë qobanat. Ujku. Zogu. Kopshti ariu. Ullësit. Bota. Huajat. Kopshët. Harusha. Zafi. Smemiri. Soti. Ketri. Në nëzi për më kënë shumë dzitë. Për më vëtë dzitë. Se krina. Se në kur kemë kritë, në nëzi haj. Pse i ka rizët? Nuk di. Përse për me pazitë. Në shpesjelit. Për me pa në zetë, pak. Që kura kretë? Përse për me pa dritë? Për me pa dritë. Për me ka zetë. Përse mos mos stopë. Se vëndit. Se zëshem. Mama. Mama. Vetë. Alfredi. Mësusja. Hali.
Nina. Massa. O story. To temu ma i zyshra i dojat i hala. Ata si janë më të meqim, ata si kanë mësua shumë bukur për me fol. Zotim. Vet. Vet. Tata. Mama. Mama. Qiftelia i vjen si gitar. Qiftelia që këtuj. Qiftelia është një vegël muzikore që kur i bjen qiftelis aja Mira Një ke si me gjilë kame Që me doni? Qiftelia për Mira Qiftelia është Për me kënoj njërësit. Për me bënkështën. Për me bënkështën. Për oqa. Për me të bëkën. Për të në përri. Mira. Na duhet për me punua. Për me punua. Me pësua. Kompjuteri na duhet Se kur s'dim do gjë, kështu i mesojmë aty. Për me skrista të në ta. Për me bapun, nuk di. Për me skua. Për me kështë lojme. Për me pësën ta. Kompjuteri, mëj me kështë sa ta në filma. Që për me shkrua. Për me pëm. Për me këqyrë diqka. Së dërë me të stesonin. Për me punua. Për me punua. Me këqyrë slika. Ka u gjaku. Në në prunë po klona. Baba Dimri është shumë larkë, vjen këtu në sjellë dhurata. A tje të bura? Për Dimris, për Mali, me bun plakona. Për buret. Për sjellit. Për buret. Për programit. Për dirës. Për krishtinqve. Mama dha dhuratën. A tja nështë. Për qëllit. Për qëllit. Kur të kjeshtë lik? Kur e bëj lik. Kur në lëvë diqka? Të doktori do të më shkuar kur je i samur. Kur të më apim lopë të diqka? Kur e lik. Kua në ligë. Ku ka në ligë? Letë. Kur të lapëtitë? Kur e se lapina, kur i ligë? Ti kur? Kur e ligë? Kur e ligë? Tas. Kur që janë i ligë, të shkën të doktori. Kur... Keri që kur ke temperatuar. O dhe fivuar. Vetë jam i gëzuar. Lëratat. Jelka. Mua të më bënd të lumëtur kur vjen do kush për Amerikat. E fitoj i urat. Kur shkoj me lumë. Kuku e rëku, më plokona, me vizatua. Këzohem. Doktori. Të këtit. E makinë. Toni. Feloj me lafin.
Kur lua? Baba gjithë. Fej si stret. Ashtë për me lujt. Për me gjuj busa. Pse më kodisim dardalesim? Se ne kem qef të lujt. Pse ashtë krit. E dhosa në bërë. Përse për me godit topat. Dhe ashtu prej cilit. Përse ashtë e bardh. Që e ashtu vjen. Për me luajtur. Për me luaj. Sa dhe me dhata në burë. Përse bardh. Se e bën butë. Sa asë mjëllë. Duhet se jo 12 e natë. Për më baditën. Se rritë në gjumë. Se kur mështë fjesht, ti e i mërësitur. Për më vijgjumë. Sa natën. E dasë. Me përë. Ku ke natë? Përse, pësa natën? Se kur përët natën? Me sjetë për murrit i malë. Qikur të adhe qëni? Për shkollë. Për murrit i mafë. Se a thomë dita? Vlejme për shkollë në kopshtë. Se kur o natët në bëhet dita. Sa natën? Peshqë, edhe peshka qeni. Peshku. Peshku. Ne ujetojnë peshka qejtë dhe peshqit. Peshka. Balena. Peshku. E uj. Bazeni. Balena. Peshkat. E në uj, e të peshka qeni, edhe delfini. Peshku. Peshqit. Peshku. Tata. Peshkat edhe jetojnë. Peshku. Peshku të zemi. Nervozi kur nuk ka kur gjo, e shumë nervoz. Nervozi me kjo. Nervozi është kur të bëndi kur shkec. Muj me vëzues në... Ku bane në bas? Në bozi ku kaje? Uj ku? Nervozi është o bo nervoz. Nervozi është kur jë mërë diku shlujtësën. Që bëhet nervoz? Që të rëmami. Kur u nuhi? Në përkëllët. Për kur mamar lojtësën. Kur u nuhet. E me i zëtë shkurt. Rilindja... Sot i vjetëm të këta. Ditë lindja ime është në dimën në 26 vjetur. Dje. Ku po happy birthday. Letë. E më pranverë. E më pranverë. E kam pajtit për në vjeshtë. E në verë. E në pasë. Hala s'ka arë. Kur bëhet dimri. Me sërë. Duhet se shumë unë dhe për ata duhet. Për murit. Murit. Se mos të hashtje i uritur. Murit. Për murit. E rras, ku zi e mama me angene. Përse dypet mu
Murit. Për murit. Në hongër, për pak me kej frym. Që kur je und. Përse mos me ken und. Për mos murit ofë tit mlej. Fa asom dita. Përse por për murit. Me kej fot. Sa të në murit. Gripi, a e kjo? Gripi, qepin hapat, atër shnoshet. Flama, më ftof. Flama është kur jeti isë murë. Kur ftofi? Isë murë. A, besi. Puntori. Gripi, i ftofën. Gripi është kur bati likur muj mira i rade dikon. Flama për me qënë doktor. Kur je i lik? Ma u huëll. Për me pi si lupin edhe me pi ujt. Për me këtoa. Gripi kur bëhe si lik. Peshka qeni. Zhirapa. Lupa. Elefanti. Elefanti. Kali. Lupa. Sane. Zhirapa. Zhirapa. Cile nga pëshë dua. Luanin. Lupa. Luanin. Girafa. Vet. Lupa. Tigri. Vujko. Të Shqipnia. Dhe sta. Në Amerikë. Në pyllë. Në ditë. Në malë. Diku. Diku e data. Në delta. Në Amerikë. Në delta. Në shëtit dhe dojat. Në ditë. Në delta. Ta baba. Në borë. Në grënë. Të dojat. Traktori është për barë. Traktori me baj le. Traktori është për të kositur sanës dhe për të marur. Si vëzit. Me vëzit. Traktori apë me bozis. Traktori për me punoj. Me baj barë. Traktori për me baj sanë. Traktori për me qodrua senet të ndryshme. Për me vëzit. Për me lëvruar. Për me baj kopët. Për me vëzit baba. Për më vëzit. Traktoria me marë senët. Vëzit. Duhet me kënë normal edhe i lumëtur. Pse na në ve? Sa jo bënë ves? Përse bënë ve? Ashtë një për me hangët. Pula? Si banë beje. Përse për me marë vejë. Se banë vejë. Përse a jënë në vejë. Që është për me hangër mishë. Për me banë vejërë.
Pra ta se na ne ve. Se kam se vet. Ve. Se i ban vet. Se ban ve. Puna është për me bëa punë me punua. Për me punua. Puna me punua. Puna është kur punoj njerëzit shtëpia duhet gjë tjetër. Puna për me punua. Puna ku punon tata. Me punua. Puna është me punua. Puna është që punën. Për me fitua pare. Puna e mamës. Puna për me punua në punë. Puna për me marë pare. Pare. Me fitua pare. E kapër për me qitë ujë. Se hanë. A i donë mërë se në pej hundët. Se e pin ujt atë në qët. Se më me pi ujt. Se sis ujt. Përse për me marë ujt. Për me hangër. Përse lëber me pi ujt. Për me luj. Për me pi ujt. Për me marë ujt. E kam skomë. Telefoni po bërten me ullë. Për me marë ujë. Se ashti krejtë mëllë. Gëzuar vitin e ri. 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 Gëzua vitin e ri. Gëzua vitin e ri. Gëzua vitin e ri. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar vitin e ri të gjithë. Gëzuar vitin e ri. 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 Gëzuar vitin e ri.